Ulqini, një nga destinacionet më të kërkuara në Bregdetin e Malit të Zi, po nis sezonin turistik me shifra premtuese. Sipas të dhënave zyrtare të publikuara nga institucionet lokale, gjatë muajit qershor është shënuar një rritje prej 4% të numrit të vizitorëve, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Ky përmirësim i dukshëm sinjalizon një sezon të suksesshëm për Rivierën e Ulqinit. Këto të dhëna u prezantuan gjatë një konference për media të mbajtur në ambientet e hotelit Albatros, ku morën pjesë kryetari i komunës së Ulqinit Genci Nimanbegu dhe drejtori i organizatës turistike Qazim Hoxhiq. Ata theksuan përkushtimin e institucioneve lokale për të garantuar një sezon të rregullt me fokus të veçantë në legalizimin dhe regjistrimin e mysafirëve, një obligim ligjor që, siç u tha, do të monitorohet më nga afër këtë vit. Në këtë drejtim, Hoxhiq apeloi tek pronarët e shtëpive me qira që të përdorin aplikacionin online për regjistrimin e mysafirëve, një sistem që është në funksion që nga viti 2023. Ai gjithashtu njoftoi se gjatë muajit korrik do të funksionalizohen të gjitha pikat turistike në territorin e komunës, ndërkohë që janë intensifikuar fushata promovuese në tregjet rajonale për të tërhequr më shumë vizitor. Atëherë mirëdita. Spari ju falenderoj që keni ardhur në konferencë për medi, e cila e ka temën të fokusuar për përgatitjen e sezonit turistik, apo konkretisht edhe më detajisht mbi bashkëpunimin e organeve në vjeljen e taksbanimit, i cili është një obligim qytetar ligjor. Dhe unë si kryetari komune në bashkëpunim me Sekretariatin Përgjithshëm për Financa, Organizatën Turistike, përfaqësuesen e Ministrisë së Turizmit, Inspektoriatit, kemi bërë aktivitete të cilat duhen të ngrisin nivelin e qytetarëve tonë, përgjegjësisë ndaj këtij obligimit ligjor, por edhe funksionimit më të mirë të qoftë organizatës turistike, inspektoriateve të ndryshme, dhe më së shumti dhe në fokus e kemi që këto mjete të fokusohen në atë çka është intenca tyre, në rritjen e kualitetit të promovimit të turizmit të komunës sonë, në rritjen e kualitetit të shërbimeve, qoftë kulturore, qoftë administrative, dhe për këtë rast kemi organizuar këtë konferencë për medi në të cilën përgjegjësit e sektoreve të cilët do të punojnë gjatë kësaj sezone, do t'ju shpalosin aktivitetet e planifikuara. Përshëndes të gjithë qytetarët që janë duke na dëgjuar në këto momente që janë duke na përcjellur, prezantues të mediave, ju faleminderit për prezencën e juaj, sekretar dhe të gjithë të punonjësit dhe të gjithë kontribuesit e komunës, e komunitetit të Ulqinit për të përballur një sezon më të mirë. Ja që samo ukratko, znamo da je današnja tema je boravišna taksa ili registracija turista. Naravno da nam je to jedna prvobitna stavka i najbitniji prihod turističke organizacije i mislim da mi, da kažem, kao turistička organizacija, prema nekim našim današnjim podacima, to što je i predsjednik opštine rekao, na nivou godine, znači od 1. januara do današnjeg dana imamo preko 4% više turista registrovanih u hotelskom kapacitetu i u privatnom smještaju do današnjeg dana, za razliku od prošle godine, ali realno izdamo, imali smo tokom u periodu od 1.6. do 23.6. zabilježen je neki porast broja od 8,8% u odnosu na isti period od prošle godine i ukupan broj dolaska za ovaj period iznosi 11.661 turista koji su ostvarili oko 58.672 noćenja, odnosno 10,38% više od prethodne godine ako pričamo za privatan smještaj. Znamo da početku mjeseca jula dobit ćemo i tačne podatke od Monstata za jun mjesec, tako da ćemo imati jedan cjelokupan, da kažem, broj od strane svih turista u kolektivnom smještaju, to jeste u hotelima i u privatnom smještaju. Najviše gosti
za mjesec jun su nam bili gosti iz Kosova, to jeste oko 30%, oko 20% iz Srbije, iz Njemačke oko 7%, iz Bosne i Hercegovine oko 10%, iz Rusije 4,5%, 3,7% iz Poljske, Makedonija oko 3%, Turska 1%, Ukrajina 1% i ostali 3%. Znači, ovi su podaci uglavnom znači, iz privatnog smještaja, što se tiče još jednog kolektivnog smještaja za 2025. godinu imamo od početka godine do današnjeg u kolektivnom smještaju, znači pričamo o hotelima, u turističkim naseljima i odmaralištima, imali smo rast oko 15%. Znamo da predsezona, kada pričamo o maju, imali smo jedan blagi pad za razliku od prošle godine, tako da nam se to negdje nadoknadilo u junu mjesecu i naravno u ovim danima koji su pred nama. Sajmovo u regioni smo, da kažem, u predsezoni sve u zapadnu Evropu i generalno u regionu smo se najviše prezentovali, imali smo roadshow prezentaciju u regionu, isto i na današnji dan naše kolege su u Novom Pazaru gdje rade našu regionalnu, da kažem, ili roadshow kampanju. Manifestacije, probali smo najviše da to budemo što efikasniji i što više naših evenata tokom maja mjeseca i aprila mjeseca i jun mjesecu u predsezonu, tako da smo imali prilike, da kažem, svaki vikend po neki dešajama. Naravno, u saradnji sa opštinom Ulcinj, sa Skupštinom i sa Centrom za kulturu i sa svim relevantnim našim partnerima, imali smo dosta tih manifestacija, počevši u maju, znači od Majfesta, od Dani kugle, od Noći tvrđava, od Svjetski dan djece koji smo zaobilježili na poseban način, koncerti od Amadeus benda, Ere i Strefi, klasične muzike, Dani Ulcinjskih gambora, All Timer Fest i u narednom periodu naravno imamo manifestacije koji su već predviđene kao što su Dani Lubenice, Dani Bamja, Bojanovanje i drugih manifestacija koje nas, kulturnih dešavanja i manifestacija koje nas čekaju tokom ljetne sezone. Digitalni marketing smo isto tako na poseban način ove godine investirali, medijsku kampanju u regionu gdje smo ugostili goste ili medije iz regiona, to jeste iz Srbije, iz Kosova, iz Bosne i Makedonije. Znači, infopunktovi će biti od jula mjeseca, moram najaviti da ćemo sve punktove otvoriti tokom jula mjeseca. Osim ovoga imamo jednu posebnu aplikaciju koju smo, da kažem, od 2023. godine online prijava ili digitalizacija procesa. Ova aplikacija omogućava brzo, jednostavno i besplatnu prijavu gostiju, bez potrebe za dolaskom u prostorije te Ulcinj i korišćenjem aplikacije stanodavci izbjegavaju čekanje u redovima ili štede svoje vrijeme i obavljaju sve administrativne obaveze na daljinu. Aplikacija je dostupna za mobilne telefone putem Google Play prodavnice ili Apple Store, a može se koristiti i na računarima putem web verzije, veoma je laka i za korišćenje, prilagođava se kako iskusnom korisnicima, tako i njima koji se prvi put susreću sa digitalnim alatima. Do sada, već od 2023. godine, imamo preko 150 registrovanih, da kažem, smještaja, tako da tu možemo reći da smo dosta olakšali na neki način, jer gost, stanodavac, registruje gosta putem telefona, samo slikanjem lične karte ili pasoša i unosi se samo datum kada i do kad ostanu. Zato dobijaju svoj QR kod gdje sutra uprava policije ili granična policija ili svaki inspektor može da potvrdi da je gost registrovan. Tako da na ovaj način smo olakšali, kažem, tu prijavu i naravno ne moraju se direktno plaćati, nego svakih 15 dana oni dobiju rješenje iz naše turističke organizacije, dobiju rješenje koliko imaju dugovanja, pa po tim dugovanjama isto i plaćaju, naravno mora se sklopiti i jedan kratak ugovor sa stanodavcem. Në teren tashmë ndodhen 5 ekipe të inspektorëve të komunës së Ulqinit, të cilët do të angazhohen në mbikëqyrjen dhe garantimin e një sezoni turistik të sigurt dhe të rregullt. Sekretari për Financa dhe Buxhet Arjan Lamović konfirmoi se kontrollet janë në zhvillim e sipër dhe do të vazhdojnë në mënyrë të koordinuar edhe me institucionet shtetërore. Sot kemi temën cila është gjithmonë më rëndësishme në qytetin tonë, si qytet bregdetar, është gjithçka që ka të bëjë me turizmin, konkretisht kemi me taksën e banimit, po edhe taksën turistike.
Një fenomen i shumë vjeçar, jo vetëm në Ulqin, po edhe në qytete të tjerë ishte edhe lajmërimi i taksës banimit të gjithëve që merren me turizëm. Domethënë prej hoteleve deri në shtëpia private, banesa kështu me gjatë. Sa i përket Sekretariatit për Financa, ku i kemi inspektorët, na veç kemi filluar aktivitetet tona në terren me disa grupe të inspektorëve, të cilët domethënë kemi kontrollor dhe turistik dhe inspektor turistik, të cilët i kanë të gjitha drejtat për edhe në raste ku i kemi veç të evidentuar prej viteve të mëhershëm ata që nuk punojnë me ligj, sepse që aty më ju ka zë drejtën edhe del një konkurrencë jo lojale, përse dikush që i punon me ligj edhe i rregullon ata krejt obligimet e veta që i kanë parapaj dhe ligji i turizmit, e ligji i taks banimit, e krejt ligje tjerë, për çfarë arsye ata tjerë që janë një shumë më njëjtë para e vogël që vite me radhë që nuk punojnë në pajtim me ligjet. Kështu që në terren do të jem partner, siç e tha dhe kryetari, do të jem na intereson së pari të jetë një sezon turistike kvalitet. Ne të shërbejmë kvalitetin tonë si organ, si komunë, si qytet, si një qytet shumë i njoftun bregdetar, por e jona ishtë që të napim për krahje, gjithë që merren me turizmin, por njëkohësisht atë partinë deri që të cekim duhet punohet në suaza të ligjit. Nga ana tjetër, Ministria e Turizmit përmes përfaqësueses së saj Jelena Kankarash njoftoi se Inspektoriati Shtetëror i Turizmit do të nisë me kontrolla të shtuara që nga java e ardhshme. Objektivi i tyre kryesor do të jetë monitorimi i lëshimit të faturave fiskale dhe verifikimi i legalitetit të subjekteve që operojnë në sektorin turistik. Dobar dan svima, srdačno vas pozdravljam ispred Ministarstva turizma. Zahvaljujem se domaćinu na pozivu i na srdačnom dočeku i već na početku želim izraziti podršku povodom početka nove ljetne turističke sezone sa željom da bude veoma uspješna i rekordna. Ja dolazim iz turističke inspekcije iz Ministarstva turizma i ovom prilikom želim istaći da pojačana turistička kontrola počinje u ponedeljak, kao što znate i kao što ste već obaviješteni. Pojačana turistička kontrola nema za cilj samo pisanje kazni, kako se to obično misli, već imamo jednu drugu misiju, a to je podizanje kvaliteta usluga na veći nivo kako bi Ulcinj ostao prepoznatljiva turistička destinacija Crne Gore, a i svjetska. Mi smo prije ovog imali jedan konstruktivan razgovor u opuštenoj atmosferi i shvatila sam da je cilj ovog sastanka naplata boravišne takse. Moram istaći da mi nad naplatom boravišne takse nemamo nadležnost, ali ono što mogu istaći jeste da smo otvoreni za svaku saradnju i svaki vid pomoći kada je naplata boravišne takse u pitanju. Ono što bih ja istakla i što nije od manjeg značaja i što je kao i boravišna taksa direktna investicija za dalji razvoj, to je izdavanje računa po kome Ulcinj, moram vas i malkice pokuditi, nije prepoznatljiv. Fokus našeg rada u predstojećoj sezoni će biti upravo na izdavanju računa i na legalnom radu objekata kako bi sve privredne poslenike doveli u zakonski okvir. Naš fokus će biti prije svega na kupalištima i na hotelima. Një nga sfidat më të mprekta që mbetet për t'u zgjedhur është çështja plazhave. Aktualisht, asnjë plazh në Ulqin nuk ka marrë leje zyrtare për operim, por Nimanbegu bëri të ditur në bashkëpunim me qeverinë do të lëshohen lejet të përkohshme për të mundësuar funksionimin e tyre gjatë sezonit. Përveç kësaj, problematika të tilla si pritjet e gjata në pikën kufitare Sukubin Muriqan dhe ndotja akustike, një fenomen që shqetëson banorët dhe pushuesit njëherësh, janë disa nga sfidat që autoritetet lokale do të përpiqen të adresojnë gjatë muajve në vijim. Sezoni ka nisur me shpresë dhe entuziazëm, por rruga drejt një vere të suksesshme kërkon bashkëpunim,
përgjegjësi dhe përkushtim nga të gjitha palët, nga institucionet publike deri tek qytetarët e zakonshëm që mirëpresin turistët në qytetin bregdetar.